Me Kurtin i bëm marrëveshje 5 vite fundit, me Kurtin, 5 vite fundit si bëm marrëveshje, një ndër ta ishte me hinë në NATO, pra këto thashë theme që thot sidomos opozita, që qanë halle, se pa Amerikë, se Amerika, ore, serviliteti është diçka tjetër. Çfarë severitetit, lutem, ti po menon që? Tamam. Okej, veç ti folëm senet në barë në të zezë. A dhe veç ti folëm realitetin, kaq. Po e pa çfarë realitet është realitet. Edhe pra, nuk do të kush është me dashtë. A mundet, Do të kush që se doja më Amerikën. A mundet me Vetëm që to koordinime që 25 vjet koordinim kush të zë. Që kjo është realiteti, mas Qa e marrëveshja orit, i nderum, Oseko, i nderum, qa e marrëveshja orit, a ka me dëmtu Republikën e Kosovës apo jo? Qa e vetë menaxhimi apo asociacioni, apo zajednica që ja bëjke zoti Kurti? Qa ta Okej, për a bëre pyetje? Po, hajde të lutna. Okej. Komuna e Prishtinës është vetë menaxhim? Lutem, aty është Komuna e Prishtinës është vetë menaxhim. O, mos e krahaso kryeqytetin me Mitrovicën Komuna me dhe e me Prishtinës është vetë menaxhim edhe me pyetje më vonë. Po mon më kone pavarër, po, pse jo, po s'mund të krahasosh ti, merre marrëveshjen pikën, veç pak, marrëveshja orit, pika 8, pika 7, 9, Kur është pyetje, kur është edhe pyetje dhe përgjigje. Okej. E përgjigje dhe ato që të politikë pas, po mund e kontrollon të gjëra, gjë që kjo është tash edhe Prishtina. Çka është interesante, krahasim me 2013 dhe 2015 dallon si nata me ditë. Po thu marrëveshja, Si nata me marrëveshja ditë. orit, po thu që shumë e mirë se ajo, a? Ma të lutna, edhe vetë zoti Konjufca, ish kryeparlamentari, tash në detyrë, thuja që s'ka koment, me gjithë respekt ka thonë ma mirë marrëveshja e Isës se e jona. Nuk O ka kon, thonë ashtu, nuk ka thonë ashtu, nuk ka thonë ashtu. jo, me sa kom një unë edhe sa kom pa, e ki në gjithimin këthe, e ki në YouTube, unë s'po shpifi, as po rej, a i ka thonë ma mirë marrëveshja e Isës se kjo e orit. Unë me sa një, o kon publike ajo. A art? Edhe herë, shiko, është të dy disa zënë, qërë, që unë mendoj, unë, kjo mendimi e personal. Lutem, lutem. Marrëveshja e orit, për mi kuptu ti të qita, që ky Vučići non stop thot, unë e du marrëveshjen e Isa Mustafës edhe Hashim Thaçit. Po? Që të që ka rrëzu kushtetuta. Nuk e në Jo se ka rrëzu kushtetuta, veç pak. Kushtetuta se ka. E pse zoti Kurti se kaque asociacionin në gjykatën kushtetuese? Dëgjojmë të ndelin fund, se puna me qenë se është me Viber. Po. Shiko. Po thot armiku, thot, unë nuk e du Albin Kurtin, sepse është në dëm Serbisë, është në dëm Serbisë. O, ja, po s'ka tregoj kolim që- politik. Të në Vučići- dëgjojmë deri në fund, se pe ka pak problem. Po, zotri Oseko? Pra, S'po dëgjojmë. Kushtetuti Isa Mustafës, edhe du Hashim Thaçit, si kushtetuta Hashim Thaçit ka qenë 8 pika që u rrëzu, që nuk ka qenë ka pas 8 pika të kushtetutës kere, edhe një njeri që thot nuk e nënshkruaj. Edhe nuk e ka nënshkruaj. Ka refuzuar në shkru, kjo tregon se është dëm për Kosovën apo për Serbinë. Kuptohet, atë 25 neni ka ik. E pse zoti Kurti një vjet ka pas ko se ka bohe atë statutin e asociacionit dhe kur ja dha Bashkimin Evropian të gatshme, pse se që në gjykatën kushtetuese zoti Kurti vetëm e vetëm për kalkulime politike dhe mos më ndjek në fushat. Të folëm realitetin. Dhe tash, mbas formimit të institucioneve, pikën e parë e ka draft statusin që ka me qu gjykatën kushtetuese dhe ka me ta bo që zajednicin apo vetë menaxhimin. Inshallah kemë shëndetin edhe kemi me pa. Po, Unë për më marrëveshjen e orit, sot unë, i nuk se më thonë. Sot e këshërë është pune. Marrëveshja e orit është 10 herë më e mirë, se që kemi pas përpara. Se me ligj që kemi pas përpara, mund është me i faqen e qeverisë të Kosovës, edhe me lexu. Oj, nderum, është draft statuti që ka thonë pse se ka qu zoti Kurti në gjykatë kushtetuese. Një vjet ka po skodës se ka bo. Nuk është mirë me dhe atë fjalë të kafeve. Lexo Jo, fjalë kafe, na jemi për dikushin, na nuk dalmi këtë me fol. Kot, i nderum. Mund është me lexu 2013-it, e lexu 2015-it, edhe lexu të ojë, 3 vjet i kinë online. O, i kom në zyrën ato, i kom në zyrën, po merre ti marrëveshjen e Ohrit dhe merre marrëveshjen e këta që po thu ti Isa Mustafa dhe të Hashim Thaçit, ish presidentit dhe ish kryeministrit, dhe nëse është më mirë, që po folëm publikisht, nëse është më mirë e zotit Kurti, unë kur nuk dal më në opinion dhe të gjithë atë shkollë që e kam e shpallin nule. Dhe të kallëzoj kur... Mbajëm për fjale, që e ku është, jo për të folni me një televizion publik, tash kur themelon institucione shumë shpejt, dhe pikën e parë, zoti Kurti ka me qu draft statusin, dhe qaj asociacion ka me ta bo në veri atje, ka me ta bo sikur terriolin verior atje, dhe nuk ki me njot veriu, ka me të bo me simbole me të gjithë njëjtë, se shumica janë atje sërbë, pikë është, Unë s'pe du ato, po e kem një, është e votu me kuvend Kosovës dhe e ka Kosova ligj, me ligj me bo, pikë është ajo. Marrëveshja dhe fshash, a që fash me për pyetjen? A shkeli pikat e kushtetutës a jo? Du me ditë për du me ditë që për O, të lutem, po thëm gjykata kushtetuese i ka dhënë vrejtjet e saj. I ka dhënë, po, po në momentin që i ka dhënë vajto vrejtje. A ka shkel? Por deri sa ka dhënë një organ që i mbikëqyr, A ka shkel? po normal që i ka dhënë vrejtje dhe e ka shkel, këtë në rregull është. A ka shkel? Po në rregull, vrejtjet, or, Do më thonë s'po ka mirë. veç pak tash, prit, veç pak E lutem. dëgjojmë, po. Veç pak, prita kundër argumentin tash. Në rregull e keqe, i ka dhënë gjykata kushtetuese e Republikës së Kosovës ato vrejtjet. Dhe Albin Kurti po ta ri përsëris, me gjithë respektin për zoti Kurti dhe Lëvizja Vetëvendosja. Një vjet ka pas nga Bashkimi Evropian nga amerikanët por me bo draft statusin dhe se ka bo. Pse? Vetëm e vetëm për kalkulime politike dhe mos mu djeg. Se sa ka qenë opozitë zoti Kurti, Albin Kurti ka thonë, unë s'kam me shku as në bisedime një, pa këtyt pa gjetëri dy, dhe shumë se në tjere asë se ka mbajt. Dhe asociacione dhe zajednica i ka met e fundit. Dhe ato nuk e ka qu qëllimisht. Dhe tash, masi që ka fitu zgjedhjet, veç pak, veç pak, masi që ka fitu zgjedhjet, ta zoti Kurti e ka detyrën e parë, ka me qu draft statut në gjykatë kushtetuese dhe ka me kalue ajo, dhe kur të bëhet asociacion me shumicë sërbe, kime pa çfarë, se kur gjë nuk në letër, kur të bëhet në, atje në për Mitrovicë, çdo komunë që themelohet, kur të bëhet në për atje, kime pa drastikisht ka me pa këtë diçka tjetër, dhe atëherë ka me pa Kosova çfarë dëmi ka me pas. Vjetë një dorë, o bo asociacioni, o bo asociacioni, o bo asociacioni, A ka me bo, s'ka me bo, a ka me bo, s'ka me bo, a ka me bo, s'ka me bo, ka shumë e thjesht. A nuk të vijë Okej. kanalet e patë njërin e Trumpit, cili është një, edhe tha, a kesh të bo që të Trumpi, ne kanalin dhe, ne kanalin e juj, thanë, a kesh bo që të Trumpi, që ka bo Albin Kurti, tha, definitivisht çdo gjë që ka bërë Kurti ka bo drejt. Tash ku po më thoni ju, edhe për të një që është i Trumpit, që ka bo mirë, e për të një gabim, Veç pak. edhe ju me kushtetuese, A ka me qu zoti Kurti asociacionin në gjykatën kushtetuese, po se jo? A ka mundësi qëto piti e të lutna shumë? Gjatë minutë që të... Edhe po. Kuptoni sa? 2013, 2015 ishte gabim, sepse e zë kushtetuta. O në rregull s'pe pohojna me org... vendimet e gjykatës janë të pavara, na s'bën as mi fol, po na veç Ta marrë tash, a marrë pikë. Edhe tjetra, këtë në orë kam pas më zbatu pikët për njëshi deri në fund. Në qoftë se një prej tyre bëhet tërheqje, atëherë s'ka marrëveshje. Qoftë se mon man. Serbia u të hek tri gjëra, edhe kjo marrëveshje ose i bjen poshtë ose të shërisë edhe hep fillimin, ka nisë fillimin Jo, jo, s'bin se Kosova e ka votu në Kuvendin e Republikës të Kosovës, por më themelu zajednicën pikë është ajo.